Ish kryeministri britanik Boris Johnson ka thyrë protokollin mbretëror dhe ka treguar se mbretëresha Elisabeta e dytë vuante nga kanceri kockave para se të vdiste. Në librin e tij të kujtimeve, i cili del në treg më 10 tetor dhe është publikuar këtë javë në gazetën Daily Mail, Johnson zyrtarisht dha dorëheqjen vetëm 2 ditë para vdekjes së mbretëreshës Elisabeta e dytë në shtator të vitit 2020 dhe vitet që pasuan. Ka pasur spekulime për mënyrën se si ajo vdiq. Unë e dija prej një viti ose më shumë se ajo kishte një formë të kancerit të kockave dhe mjekët e saj ishin të shqetësuar se në çdo kohë gjendja e saj mund të përkeqësohej, shkroi ai në një fragment. Ky është informacioni i parë publik nga një ish zyrtar i lartë qeveritarit, se cili mund të ketë qenë shkaku i vdekjes së mbretëreshës. Shkaku është shënuar si pleqëria në certifikatën e saj të vdekjes. Pallati mbretëror ka një politik për të mos komentuar librat e publikuar për familjen mbretërore dhe si i till nuk ka konfirmuar apo mohuar pretendimet e Johnson. Johnson, i cili shërbeu si kryeministër mes viteve 2019 dhe 2022, kujton se kishte udhëtuar në rezidencën mbretërore për të dhënë dorëheqjen. Pas mbërritjes së tij, kujton se u përshëndet nga sekretari privat i mbretëreshës, Edward Young, i cili sugjeroi atij se ajo ishte përkeqësuar ndjeshëm gjatë verës. Duke menduar për herën e fundit që ai takoi mbretëreshën, Johnson tha se po i kuptonte paralajmërimet e Young. Ajo dukej e zbehtë dhe më e përkulur dhe kishte mavjosje të errëta në duar dhe në kyçe, ndoshta nga injeksionet, shkroi ai. Por mendja e saj, siç kishte thënë Eduardi, ishte plotësisht e paprekur nga sëmundja e saj dhe her pas here në bisedën tonë ajo ende ndeste ato buzëqeshje të madhe të bardhë në bukurinë e saj që të ngrinte humorin, shkruan ai. Ajo rrezatonte një etik të tillë shërbimi, durimi dhe udhëheqje, saqë me vërtetë ndjeje se nëse do të ishte nevojshme do të vdisje për të, vazhdoi ai. Mbretërisha e ndjerë nuk ndau kurrë detaje private mjekësore me publikun. Ndihmësit brenda familjes mbretërore pohojnë se anëtarët e familjes kanë të drejtën për privatësi mjekësore si kushdo tjetër. Mbreti Charles III dhe Catherine, princesha Walesit, e kanë kundërshtuar traditën dhe janë treguar më të hapur për shëndetin e tyre. Të dy ata kanë ndarë detaje në lidhje me diagnozat e kancerit dhe shërimet. Megjithatë, në të dy rastet ata zgjodhën të mos zbulojnë formën specifike të kancerit me të cilën luftoi secili.